ke grupi i artit dramatik për aktrim. Edhe u lajmërova. U lajmërova, i kisha shok fëminis, Lecin edhe Cimën, në atë kohë. Qysh në atë kohë? Ata nuk ishin të afirmuar atëherë, kur jo. Po ishin në rreth, në shoshni, ishin numër një për humor, edhe në atë kohë. Wow. Shkuam dhe konkurova në komisioni që ishte aty në rreshtin e parë, ishte një poet i madh, një intelektual i madh dhe një advetar i madh, Azem Shkreli, ndjes past, që ishte dhe drejtar i teatrit, ish atëherë kombëtar, atëherë popullor të Kosovës. Dhe aty në rreshtin e parë ishte dhe zonja e tij, Beharja, Beharja Shkreli, bashkëshortja, që unë intervenova sikur aman të më pranojnë, se kisha qef. Atë ditë nesër u pranova dhe vazhdoja i dashnia jem si fmi, dhe isha me u bo artist, se artistët marim pare shumë. Edhe unë, çka boj, i një moj bopsëm. Kur njët jo me mendu që unë do të bohemi popularizum, po është largë saj, po ku. Po, dhe isha vetë qysh me mujtë me indimu, diçka. U pranova, kom qenë student shumë i mirë. Me të vërthet, po. Kom qenë, grupi jem, ka qenë Ajshë Ramadani, një Bedri Azizi, ka qenë Adem Mikullov që i madhi, djes pas, nuk dhes, Selman Lokaj, Qun Lajqi, një grupë, Sefo Beto Krasnici, Ahmet Jakupi, edhe një Gjavit Taraku. Kemi që Enver Kaçaniku, djes pas, një këtë. Edhe u krya, jo, edhe po, momentit që fillum vitin e parë, një angazhohesim edhe si student për me ushtru zejën e aktorit, për me ose si figurant, si statist, që thojnë o me një fjallë aty. Edhe për një rekapitulim i kësaj, u bona aktor, u punsova në vitin 70, në teatr me njëherë, pasi e kisha edhe bursën e teatrit, ne e kishëm gjithë. Kisha dashnit madhe për aktrimin, shumë. Jo në pika të shkurtra e rrëfyt fillimet tuaja në aktrim, por ne kemi përgatit një material me detaje të hollësishme në lidhje me filmat, shfaqjet, serialet që ju keni luajt sigurisht në kohën kur jeni marrë me aktrim. E ndjekim shpejt dhe kthehemi sërish në studio. Hajde, faleminderit.